Kryenegociatore Melinda Dhuka është deklaruar me besim për çeljen e kapitujve të parë të antarësimit. Në fjalën e saj në Kongresin e Partisë Socialiste, kreu i palës shqiptare për bisedimet e antarësimit, siguroi se ekspertët shqiptar janë gati për procesin. Ekipi i negociatave të Shqipërisë beson, bazuar në pregatitje, se Shqipëria është sot gati teknikisht të çelë negociatat me Bashkimin Evropian për grupin e parë të kapitujve të njohura si themeloret. 8 fushat e para nga 36 të tila, si në atë të drejtësis, siguris, gjyqësori, administratës publike, kriterit ekonomik e të tjerë. Kryenegociatorja u referua planit të ri ekonomik të Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor, kur shpalli se Shqipëria mund të përfitojë nga Unioni edhe pa u bërë antare me të drejtat plota. Përpara se të bëhemi antar me të drejtat të plota, në 7 porta hyrëse në këtë treg, si në energji, transport, telekomunikacion, lidhjen me zinxhirin e vlerës së industrisë europiane, si dhe zonën europiane të pagesave në euro. Të njëjta terma janë të vlefshme sipas krye koordinatorës Dhuka edhe për sektorin bankar. Ulja e kostove për pagesat bankare me vendet e Bashkimit Evropian, sa po Shqipëria të bëhet pjesë e zonës së pagesave euro të Bashkimit Evropian. Po punojmë me Bankën e Shqipërisë dhe Komisionin Evropian edhe për këtë.